Letër drejtuar një femre. Le t'i lejmë mënjanë melodramat dhe fjalët të zbukuruara. Unë nuk do të të shkruaj për të të lavdëruar forcën që fsheh në shpirt, as për durimin e pamatë, as për sakrificat që bën në heshtje, as për dëshirën tënde për të dhuruar gjithçka të tjerëve. Këto le t'i thonë poetët, që diçka të ëmbël gjithmonë do të gjejnë të të thonë. Le t'i thonë burrat, që gjoja të detyrohen gjithçka, edhe jetën. Le t'i thonë politikanët, që u kujtohesh vetëm nëpër fjalime para zgjedhjeve. Unë do të flas hapur, pa dorashka, për gabimet e tua, për ato që të mundojnë, por që shpesh i shmang, nga frika t'i shohësh drejt në sy. Po, do të vazhdoj, të pëlqej apo jo. Ti mendon se fiton diçka duke heshtur, duke mos luftuar për ato që të takojnë. Për të mos humbur të dashurin, ke mësuar të thuash gjithmonë po, duke lënë në hije dëshirat e tua të vërteta. Dhe mos fillo me justifikimet e zakonshme, se ai vjen i lodhur nga puna. Edhe ti lodhesh, edhe ti punon, edhe ti jeton. Nën petkun e një emancipimi të rremë, nuk bën gjë tjetër veçse punon pa fund. Punon paradite në zyrë, në lokal apo dyqan, më pas në shtëpi, që gjithçka të jetë gati, më pas me fëmijët, me mësimet e tyre, më pas prapë me shtëpinë, dhe nesër gjithçka nga e para. Nëse je e divorcuar, punon dyfish, pranon në heshtje një të ardhur të vogël që ai jep për fëmijët, vetëm për t'u dukur i rregullt para botës. Ndërsa ai vazhdon jetën e tij, rimartohet, sjell në jetë fëmijë të tjerë, e ti? Ti mjaftohesh ndonjëherë me një vështrim të hedhur sa për t'u ndjerë gjallë, me ndonjë zemërgjerë që të vë re, dhe ti ndihesh mirënjohës sepse të pa. E divorcuar, me dy a tre fëmijë, çfarë mund të shpresosh më shumë, thua shpesh me vete, edhe pse je vetëm 30 vjeç. Dhe kur të kap dëshira e hakmarrjes, kur të djeg ende tradhtia, përfundon duke zënë rolin e asaj që dikur e urreje. Bëhesh e dashura e një të martuari qesharak, duke menduar se fitove diçka, por ti thjesht ndërton lumturinë tënde mbi fatkeqësinë e një gruaje tjetër. Pastaj vijnë trishtime të reja, net pa gjumë, dhimbje të tjera, dhe një ditë e gjen veten sërish në vend të dytë në jetën e dikujt. Dhe kur grindesh, ai të lë me lehtësi, të thotë se je ndërruar, se nuk je më ajo vajza naive që thoshte po për gjithçka. Ç'të them më shumë? Për sa kohë nuk do të kesh egoizëm të shëndetshëm, vetëvlerësim dhe respekt për veten, unë nuk do të jem aspak krenare që jam femër. Për sa kohë nuk i jep vetes rëndësinë që meriton, nuk kujdesesh për shpirtin tënd, nuk zbulon se kush je me të vërtetë e çfarë kërkon nga jeta, mos më thuaj më fjalën të dua, sepse s'di të duash askënd derisa të mësosh të duash veten. Ti i bën të gjitha nga frika, frika e vetmisë, e refuzimit, e boshllëkut. Frika të ka mësuar të hesht, të pranosh, të durosh, edhe atë që s'meriton. Nuk e di emrin tënd, por di që kjo është padrejtësi, është mëkat, dhe se meriton fjalët jetë, shpresë, lumturi, kujdes, mençuri, paqe, dashuri, të gjitha të gjinisë femërore, të dalin nga buzët e tua, sa kohë ti vetë nuk i nderon dot. Mos m'u përgjigj, nuk dua. Deri kur të ndryshosh, deri kur të vendosësh të jesh grua e plotë, jo hija e vetes. Deri atëherë, këtë letër do ta gris, sepse kam frikë se mos zgjohet brenda meje ajo femra e paguximshme që je ti, dhe nuk do të doja kurrë të katandisesha si ti. Me respekt, femra që nuk pranoi kurrë të dorëzohej.